Kryeministri shqiptar jo vetëm që nuk është dhe nuk shfaqet i kompleksuar për pamundësinë e opozitës, për garën e pabarabart, por e ka pasur projekt dhe e pozbaton. Për mua është 2-3 muaj në zbatim projekti për, e kam dhe me prova, jo se për vetëm mendim, projekti për të zgjeruar numrin e mandateve, falni, numrin e mandateve në zgjedhjet e 2025-s. Për të rritur? Për të rritur, për të zgjeruar. Për të zgjeruar dhe për të shkuar në numra kushtetues. Se? Sepse votat në Shqipëri, sikur opozita të shkojë gjithë në burg, sërish, populli opozitar do t'japi ato minimumin e ti, do, kur thot kryeministri, të 30 mandate do t'i ketë. Dhe opozita e re dhe forcat tjera do krijojnë, krijohet një kundërsht, pra nuk ka mundësi as teorike, as praktike dhe bandat ti 10 fishoj. Kjo që shikojmë ne, është vetëm maja e icebergut. Ne flasim për shkelje ligje, që janë shkelur për mua disa ligje. Por, ajo që nuk duket, si që është presmarja ambasadorve, që është... Pati një letër nga... Që është... Dënohet me burgë, dënohet me burgë, kemi ministrin e jashtëm. I cili ju referua nejnit 328 fraksion A të kodit penal, i drejtuar presidentit të Republikës, sepse pretendon që ka përfshirje të pa justifikuar të trupës diplomatike. Pa tjetër, dhe këto janë, kur të thot dhe dozi zogaj, këto janë elementare që bugjeti, kosto, sala, pjesmarja, sepse ne pam në Greqi për shumë gjithë administratën, se pam drejtorin e, ish drejtorin e teatrit Firit, që thoshte isha ngjitur në një qytet me Athinën dhe shkova atje se më pëlqen të shikoj mitingun e Partisë Socialiste kur një ditë është para. Dhe Doreshi dhe Zoti Rama e ka mohuar kategorikisht që takimi Athinës ishte me autobus nga Tirana. Ajo ishte më e keqe. Ajo ishte poshtërimi i njerëzor që të bëjnë këta. Këta të poshtërojnë dhe dinjitetin, basi të detyrojnë që të shkosh në takim, këta të detyrojnë dhe të thuash që fajin e kam unë. Të japësh Doreshin, edhe të lënë edhe të hedhin dhe në rrugë. Doreqe detyruar kjo dihet që është vënë. Të rim të takimi, pra, janë disa ligje që shkelin barazia në zgjedhje, ambasadorët, administrata, bugjeti, bën fushat elektorale, është gare pa barabarë, si bën fushat elektorale me taksa tona? Kush e paguan? Kur thot, Zoti Kraja, kush i paguan ato? Ai nuk ka vajtur atje me, nuk ka asnjë takim qeveritar. Po të dilte agenda dhe të kishte takim qeveritar, do thoshim edhe. Ka parë ndeshje basketbolli, dje, ka ditë lindjen e Alex Sorosit sot ose nesër, kjo është e vërteta, këto duhet thënë. Kjo është agenda. Tani, po, ngulmoj, Rama as nuk kompleksohet me që pyetet, as jo, nuk... Jo, a duhet të kompleksohet kryeministri se opozita nuk është gati të takoj diasporën? Duhet të shkoj fare atje, kryeministri nuk duhet të shkoj fare atje, po kryeministri sot ka shpallur tre nëndorin në Selanik sërish. Prap. Se s'duhet të shkoj pra kryeministri? Kryeministri nuk duhet të shkojë sepse nuk mund të bëj fushat kryeministri me taksat tona. Fushata e kryeministrit është në 40 ditë e ka kodin zgjedhor. Në 30 ditë. Marri... Në 30 ditë. 30 ditë kryeministri nuk mund të marrë ambasadorin. Nuk mund të marrë ministrat i çoj atje në kush agjenda shtetërore. Vizitë shtetërore do takonte asistent deputy ata të departamentit shtetit ose të OKB-s. S'ka të tilla. Ka takim elektoral, më jepni votën, ju më votoni, ju vënë në listë për fajsusin tuaj. Kam bërë këto, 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 do bëj këto, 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 me votën tuaj, më jepni votën. Plani që po zbatohet, është, unë kam parë formularin që i shpërndar administratës shqiptare, dhe këtë jam dëshmitar, kam parë formularin që i shpërndar administratës shqiptare 185.000 persona, ku i kërkohet të deklarohet, të deklarohen familjarët që janë emigrantë. Arion Sulo, çfarë ke emigrant? Familjen tënde, vllajin, motrën, baban, ku i ke? Si i ke? Po pse duhet parashikuar tani? Kjo është e ligjit. Kjo është e ligjit, shkelje të dhënave personale. Ç'pun ka kontrata ime? Un punoj në X. Po ne po flasim gjithmonë, ti po flet në kuadrin e një supozimi apo e ke parë vërtetë? Unë kam parë mbaru për demokraci, është bërë jo, është bërë denonci publik. Unë kam parë, do them edhe kur e kam parë. Është bërë denonci publik, madje se kam dëgjuar, është bërë denonci publike edhe kjo pjesë. Absolutisht nga Partia Demokratike ka qenë një rast në Berat. Unë më ja kjo më ka shpëtuar i PD-s, kam parë formularin që është përndar në administratë. Deklaroni të afërmit jashtë emigracion. Kjo është shkelje e të dhënave personale. Një. E dyta, çfarë do ndodhë, dhe çfarë po ndodhë?
Shqiptarët zakonisht në gjitha vendet që kanë shkuar, Greqi, Itali, Gjermani, Amerikë, shkojnë me zona, krajina, po edhe me fise. Pra ti mjafton të kapësh zonën, për shembull, një të Beratit, një pjesë të fshatrave të Beratit, janë më së shumti diku. E ky inxhinierin po ndodh. Nuk po e shpikim ne. Tani do më duket pak e çuditshme që një person që jeton në Shqipëri, të afërmve të tij në diasporë t'u diktonte votën. Sa ata jetojnë në kushte komplet të tjera, sociale, ekonomike? Thash ndikon. Si në çfarë kushtesh? Shqiptarët vënë e vinë në aeroport i Rina si të shplot. Ka drejt kryeministri që thotë të shplot. Edhe për shkak të çmimeve dhe për shkak të lidhjeve familjare që kanë shqiptarët. Ne kemi këtu shqiptarë. Nuk ka familje në Shqipëri që ska. Ata janë shikuesit amerikan në Amerikë, për shkakun kanë dhe lidhje kanë familjar atje. Janë shikuesit më të mëdhenj mbas shqiptarëve këtu të aktualitetit ndjekësit më të mëdhenj të aktualitetit politik. Pra ky është inxhinieringu i paligjshëm që po ndodh. Mbaroi punë me bandat, me intimidimin, me paratë, me pistën, me tjetër. Diaspora është baza e madhe ku ai synon 94 mandate.